تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Vazhdojmë me librin e çmuar të Sheikh Abdulaziz ibn Baz rahimahullah. Është pra libri i quajtur Mësime të rëndësishme për mbar umetin. Mbaruam me shtyllat e Islamit, kurse pjesën e për shtyllat e imanit vazhdojmë ditëve të diela. Tash kalojmë në mësimin e katërt që e ka përmend autori rahimahullah, që është mësimi për pjesët e tauhidit ose pjesët dhe llojet e tauhidit, si dhe pjesët dhe llojet e shirkut. Ka thënë autori rahimahullah, ad-darsu ar-rabi' aqsamu at-tauhid wa aqsamu ash-shirk. Do të thënë mësimi i katërt, pjesët e tauhidit dhe pjesët e shirkut. Thot bejanu aqsam at-tauhid wa hiya thalatha. Pra këtu duhet të sqarohen pjesët e tauhidit, të cilat janë 3: tauhidul rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Pra tauhidi ose veçimi e Allahut në zotërim, veçimi në adhurim dhe veçimi ose tauhidi i emrave dhe cilësive të Allahut. Thot amma tauhidur rububiyya fa huwa al-iman bi anna Allah subhanahu al-khaliqu li kulli shay'in wal mutasarrifu fi kulli shay'in la sharika lahu fi dhalik. Pra tauhid rububiyya ose veçimi në zotërim është besimi se Allahu i lartësuar është krijuesi i çdo gjëje, sunduesi dhe dirigjuesi i çdo gjëje dhe në këtë nuk ka ortak. Wa amma tauhidul uluhiyya, kurse tauhidul uluhiyya ose veçimi në adhurim ose veçimi me adhurim, thot fa huwa al-iman bi anna Allah subhanahu huwa al-ma'budu bi haqqin la sharika lahu fi dhalik. Pra është besimi se Allahu i lartësuar është i adhuruari me të drejtë, i adhuruari vetëm me të drejtë dhe në këtë nuk ka ortak. Wa huwa ma'na la ilaha illa Allah, dhe ky është kuptimi i fjalës la ilaha illa Allah. Fa inna ma'naha, pra kuptimi i kësaj fjale është la ma'buda haqqun illa Allah, pra nuk ka të adhuruar të drejtë ose të vërtet ose meritor përveç Allahut. Fa jami'u al-ibadati min salatin wa sawmin wa ghayri dhalik yajibu ikhlasuha lillahi wahdah. Të gjitha ibadetet, siç janë namazi, agjerimi dhe të gjitha ibadetet e tjera, është obligim të t'i kushtohen pastër vetëm Allahut një, wala yajuzu sarfu shay'in minha li ghayrihi, edhe nuk lejohet drejtimi i ndonjë lloji prej këtyre ibadeteve për dikën tjetër përveç atij. Pastaj thot wa amma tauhidul asma'i was sifat, kurse sa i përket tauhidul asma' was sifat do ta shpjegojmë më vonë me lejen e Allahut. Do të thënë në këtë mësim Sheikh Ibn Baz rahimahullah jep direktiva ose udhëzime si duhet të sqarohet tauhidi për njerëzit në përgjithësi, për popullin e përgjithshëm. Dhe ky është tauhidi për të cilin Allahu i lartësuar na ka krijuar. Dhe na ka sjellë, domethënë, këtë jetë për shkak të këtij tauhidi, për zbatimin dhe plotësimin e këtij tauhidi. Dhe tauhidi, sipas asaj që mund të shihet nga tekstet e Kuranit dhe Sunetit, me studim përfshirës
të teksteve të Kuranit dhe Sunetit, duke i përfshirë të gjitha tekstet, pra shihet se tauhidi ndahet në 3 pjesë: tauhid rububiyya ose tauhidur rububiyya, do të thënë veçimi i Allahut në zotërim, tauhidul uluhiyya, veçimi i Allahut me adhurim, dhe tauhidul asma'i was sifat, veçimi i Allahut në emrat dhe cilësitë e tij. Këto 3 lloje janë të ndërlidhura edhe të pandashme mes veti, të ngjitura me njëri tjetrin, nuk mund të ndahet njëri prej tjetrit. Nëse njeriu i beson me besim të drejtë dhe të plot të sakt tauhid rububiyes, do të thënë beson se Allahu është një i vetëm në krijimin e tij, pra se Allahu është i vetëm dhe i veçuar në krijim, nuk ka ortak ose nuk ka të barabartë në krijim, dhe i beson emrat dhe cilësitë e Allahut ashtu si i takojnë atij, atëherë ai domosdoshëm duhet që adhurimin ta veçojë vetëm për Allahun e lartësuar. Edhe atëherë domosdoshëm që nuk do të marrë të tjerë të adhuruar të cilët i barazon me Allahun subhanahu wa ta'ala. Nga ana tjetër, tauhidul uluhiyya, pra nëse njeriu e mëson se vetëm Allahu duhet të adhurohet dhe askush përveç atij, atëherë patjetër se aty hin edhe tauhid rububiyya dhe tauhidul asma'i was sifat. Në fund kësaj fjale ka përmend autori rahimahullah se ka thënë wa qad ja'alaha ba'du ahli al-'ilm naw'ain, do të thënë disa prej dietarëve tauhidin e kanë ndarë në 2 lloje ose në 2 pjesë, dhe thotë wa adkhala tauhid al-asma'i was sifat fi tauhid ar-rububiyya, pra tauhidin e emrave dhe cilësive e ka futur brenda tauhid rububiyya, edhe do të thënë se tauhidul uluhiyya është një lloj i veçantë, se kuptohet që këto pjesë, siç tham, janë të pandashme, edhe në një aspekt disa dietar kanë thonë se tauhidi ndahet në 2 pjesë, do të thënë tauhid i diturisë ose teoria e tauhidit, pra ajo që kërkon dituri, ajo është tauhid rububiyya dhe tauhidul asma'i was sifat. Sepse këto të dyja, ajo që kërkohet në këtë tauhid është njohja dhe dituria për këto, njohja argumenteve edhe bindja në to, do të thënë aspektin e diturisë. Kurse lloji i dytë është tauhidun amali, i thënë, do të thënë tauhidi vepror, që është tauhidi i adhurimit ose veçimi i Allahut me adhurim, që do të thënë se këtu zbatohet tauhidi në vepër. Prandaj do të thënë në këtë aspekt e kanë ndarë në 2 pjesë. Dhe këto 2 pjesë, në realitet, secila prej këtyre 2 pjesëve është qëllim i krijimit të njerëzit. Do të thënë për realizimin e këtyre 2 pjesëve, do të thënë realizimin e tauhidit të njohjes edhe realizimin e tauhidit në vepër, për këto Allahu e ka kriju njeriun. Siç ka thënë Allahu në Kur'an, Allahu alladhi khalaqa 7 samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Pra Allahu është ai i cili ka kriju 7 qiej dhe po aq toka. Yatanazzalu al-amru bainahunna, dhe mes tyre zbresin urdhrat e Allahut. Do të thënë kjo është krijimi i Allahut. Për çfarë qëllimi? Thot li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, pra që ta dini se Allahu është i gjithfuqishëm për çdo gjë dhe se Allahu ka përfshirë çdo gjë me diturinë e tij. Pra Allahu i ka krijuar këto krijesa që ta dini se Allahu është krijuesi i vetëm, pra ta dini tauhid rububiyya dhe të dini këto cilësitë Allahut, se Allahu është i gjithfuqishëm për çdo gjë dhe se Allahu është i gjithdijshëm për çdo gjë. Kurse për llojin e dytë të tauhidit është argument ajeti tjetër ku ka thënë Allahu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Pra xhinët dhe njerëzit nuk i kam kriju për asgjë tjetër përveç se që të më adhurojnë.
Pra këtu qëllimi i krijimit përmendet se është tauhidi vepror. Do të thënë në ajetin e parë ka thonë khalaqa, pra i ka kriju, shtatë që siç është ajeti me radhë, li ta'lemu, që ta dini. Kurse në këtë ajetin tjetër, wa ma khalaqtu, pra nuk i kam kriju për asgjë tjetër, illa li ya'budun, përveç se që të më adhurojnë, pra me vepër. Këto janë argumente, pra që ta dim qartë se kjo ndarje e tauhidit e ka bazën Kur'an dhe Sunet. Nuk është diçka shpikje që e kanë nxjerr dietarët, nuk është bidat i shtuar në fe, është pikërisht shpjegim edhe sqarim i ajeteve dhe haditheve që përmenden, do thotë të cilat i sqarojnë kështu dy lloje të tauhidit, ose gjithashtu ajete të shumta dhe hadithe të shumta që sqarojnë edhe më në detaje këto tri lloje të tauhidit, si do ta shohim pak më vonë. Mirë po kjo, do të thonë, ky sqarim ja bëhet në dy lloje ose në tri lloje, nuk ka pse të ketë kundërshtim, sepse kjo është vetëm si terminologji mes dietarëve. Këto, siç tham, këto tri lloje të tauhidit janë nxjerr prej Kuranit dhe Sunetit me studim gjithëpërfshirës të teksteve të Kuranit dhe Sunetit. Do të thënë janë nxjerr siç janë nxjerr çështje tjera ilmije, do të thënë që kanë të bëjnë me shpjegimin shkencor të Islamit. Do të thënë edhe çështje tjera janë nxjerr prej argumenteve të Kuranit dhe Sunetit, ndarjet e ibadeteve, do të thënë në obligim, e preferuar, e lejuar, mekruh, e urryer ose haram, do të thënë këto janë nxjerr prej teksteve të Kuranit dhe Sunetit. Gjithashtu janë nxjerr kushtet e ibadeteve, shtyllat e ibadeteve, do të thënë gjitha këto e kanë bazën Kuran dhe Sunet. Edhe kjo ndarje e tauhidit e ka bazën në Kuran dhe Sunet. Këto pjesë të tauhidit mund t'i shohim, siç tham, do të thënë gjatë gjithë Kuranit, prej të surja e parë, surja Al-Fatiha, ku ka thënë Allahu Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Do të thënë, si që dini, e gjithë lavdia i takon Allahut, Zotit të krijesave. Pra kjo është tauhidur rububiyya, tauhidi pse Allahu është një në zotrim. Pra ai është Zoti i gjitha krijesave, sepse alamin, do të thonë çdo gjë që është përveç Allahut, që është krijesë. Pra nuk ka zot tjetër përveç Allahut, ai është Zoti i çdo gjëje. Kjo është tauhidur rububiyya. Ar-Rahim Maliki Yawmiddin, këtu sqarohen disa prej emrave të Allahut dhe cilësive të Allahut, dhe kjo është tauhidul esma'i was sifat, ose këto tre ajete e shpjegojnë tauhidin e njohjes, tauhidin ilmi. Pastaj, mas këtyre vjen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, do të thënë vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë, dhe ky është tauhidi vepror ose tauhidul uluhiyya. Gjithashtu, nëse vazhdojmë gjatë Kuranit, e gjejmë këta në shumë ajete, dhe deri në surën e fundit, gjithashtu i gjejmë këto tre lloje të tauhidit. Qul a'udhu bi rabbin nas, do të thonë thuaj kërkoj mbrojtje te Zoti i njerëzve, që është tauhidur rububiyya. Malikin nas, që është tauhidul asma'i was sifat, do të thonë tauhidi i emrave dhe cilësive të Allahut, se Malik është një prej emrave të Allahut që do të thotë mbreti ose sunduesi. Dhe ilahin nas, i adhuruari i njerëzve, pra i adhuruari vetëm i drejtë, që është tauhidul uluhiyya. Pastaj autori Sheikh Ibn Baz rahimahullah e ka sqaruar secilin prej këtyre llojeve, siç e lexuam, ka thënë sa i përket tauhidul rububiyyes, është besimi se Allahu i lartësuar është krijuesi i çdo gjëje. Ai është që i dirigjon të gjitha krijesat në secilën çështje dhe për këtë nuk ka ortak, nuk ka ndihmës, nuk ka rival. Pra, këti i thuhet tauhidit në zotrim, që të besohet se Allahu është Zoti absolut dhe nuk ka Zot përveç atij, nuk ka Zot bashkë me të, nuk ka ndihmës të tij, nuk ka rival ose
ortak, pra që është ai I vetëm absolutisht në zotrim. Mirë po, ky lloj tauhidit nuk mjafton që njeriu të shpëtojë prej dënimit të zjarrit, sepse nuk mjafton vetëm ky nëse nuk e sjell njeriu edhe atë që është domosdoshëm I lidhur me këtë tauhid, do të thonë me që Allahu është Zoti I vetëm, atëherë nuk lejohet të adhurohet askush përveç atij. Ka thënë Allahu I lartësuar: "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu-d-din." Do të thënë ata nuk ishin të urdhëruar për asgjë tjetër, përveç se që ta adhurojnë Allahun duke ja përkushtuar ibadetin vetëm atij. Do të thënë ky është urdhri kryesor. Gjithashtu ka thënë Allahu: "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Do të thënë shumica e tyre I besojnë Allahut, mirë po njëkohësisht edhe I bëjnë shirk atij. Çka do të thonë kjo? Pra këtu në këtë ajet Allahu e ka pohu besimin, se ata kanë besim në Allahun, edhe gjithashtu e ka mohu besimin dhe ka thënë se janë mushrik, që do të thonë se ajo që mohohet nuk është njësoj sigur ajo që pohohet. Do të thonë e ka pohu, siç e ka shpjeguar Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhuma këtë ajet edhe të tjerë prej sahabëve dhe dietarëve, kanë thënë besimi I tyre në Allahun ose tauhidi I tyre është në rububie, sepse ata nëse pyetet kush I ka krijuar qiejt dhe tokën, kush I furnizon, kush jep jetë dhe vdekje e tjera, ata thon Allahu, siç ka treguar Allahu në shumë ajete. Por do të thonë kjo do të thotë se ata besojnë që Allahu është krijuesi edhe është Zoti. Mirë po, në pjesën tjetër të ajetit ku thot illa wa hum mushrikun, do të thonë duke I bërë shirk Allahut, sepse ata adhurojnë tjetër kënd përveç Allahut. Do të thonë në këtë ajet shihen ose nxirren prej këtij ajeti dy lloje të tauhidit, tauhidul rububiyya, gjithashtu edhe tauhidul asma wa sifat. Në pjesën e parë ku Allahu pohon se ata I besojnë Allahut, sepse ata kanë besu që Allahu është Zoti, dhe gjithashtu I kanë besu emrat dhe cilësitë e Allahut, mirë po kanë bërë shirk në adhurim. Do të thonë, ajo që u ka munguar atyre ka qenë tauhidul uluhiyya. Kjo kuptimi I njëjtë është edhe në ajetin tjetër, ku ka thënë Allahu I lartësuar: "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Do të thonë mos I bëni Allahut ortak në adhurim kur ju e dini. Çfarë do thotë kjo? Pra mushrikt e dinë se Allahu është Zoti I vetëm, krijuesi I vetëm, furnizuesi I vetëm, ai që jep jetë dhe vdekje, këtë e dinë. Do të thonë kjo është pjesa e tauhidit të cilin ata e kanë ditur dhe e kanë besuar. Prandaj Allahu I urdhron që ta bëjnë atë që është e domosdoshme me këtë e ndërlidhur domosdoshëm, do të thonë me këtë njohuri që e kanë ata. Pra, fela taj'alu lillahi andadan, mos I bëni Allahut të barabartë në adhurim. Pastaj e ka sqaruar tauhidul uluhiyya, ka thënë: "Wa amma tauhidul uluhiyya", kurse sa I përket tauhidul uluhiyyes, thot është besimi se Allahu I lartësuar është I adhuruari I vetëm me merit dhe nuk ka ortak. Dhe thot ky është kuptimi I fjalës la ilaha illallah, sepse kuptimi I saj është nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. Siç tham, ky tauhid quhet tauhidul uluhiyya, që nëse e përkthejmë në përpikmëri do të thot tauhidi I hynizimit. Gjithashtu quhet tauhidul ibada, që do të thonë tauhidi në adhurim. Quhet tauhidul iradi at-talabi, do të thonë tauhidi I synimit dhe kërkesës. Pra me ibadete, me lutje, me çdo gjë të synohet edhe çdo gjë të kërkohet vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu siç tham quhet at-tauhidul amali, do të thonë tauhidi vepror, sepse ajo tjetra është tauhid ilmi, do të thonë tauhidi I njohjes. Të gjitha këto emërtime janë emra, do të thonë për
një kuptim të njëjtë. Qëllimi i këtij tauhidi është veçimi edhe pastrimi i adhurimit prej çdo njollet të shirkut, duke përkushtuar atë vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Do të thonë që njeriu të mos i lutet askujt përveç Allahut, të mos kërkojë ndihmë prej askujt përveç prej Allahut, të mbështetet vetëm në Allahun, të bëj kurban vetëm për Allahun, të zotohet me adhurim vetëm për Allahun, edhe çdo lloj tjetër të adhurimit mos i drejtoj askujt tjetër përveç Allahut të lartësuar, siç ka thënë Allahu: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Do thot, thuaj, namazim, kurbanim, jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun, Zotin e krijesave, la sharika lahu, i cili nuk ka ortak, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Do të thënë, me këtë jam i urdhëruar dhe unë jam i pari që nënshtrohet këtij urdhri. Do të thënë se tauhidul uluhia është përkushtim i pastër i adhurimit vetëm ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe largim dhe distancim prej shirkut, siç ka thënë Allahu duke i treguar fjalët e Ibrahimit alayhi salatu wassalam: "Innani bara'un mimma ta'budun." Do të thënë, unë jam i pastër, i distancuar prej asaj që ju adhuroni, illa alladhi fatarani, përveç atij që më ka krijuar. Pra vetëm atë adhuroj dhe askën tjetër. Po ashtu ka thënë Allahu: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Pra në secilin popull kemi dërguar të dërguar që t'ju thot: adhurojeni Allahun dhe largohuni prej çdo gjëje që adhurohet përveç atij. "Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a." Adhurojeni Allahun dhe mos i shoqëroni në adhurim atij asgjë. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Zoti juaj ka caktuar, do të thënë ka dhënë urdhër të prerë që mos adhurohet askush përveç atij. "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din." Pra nuk ishin të urdhëruar për asgjë tjetër përveç se që të adhurojnë Allahun me përkushtim të pastër të adhurimit vetëm ndaj tij. "Ala lillahi ad-dinul khalis." Dijeni se vetëm Allahut i përket adhurimi i pastër, i përkushtuar, dhe ajete të shumta prej librit të Allahut që e vërtetojnë këtë kuptim. Që do të thonë se tauhidul uluhiyya është kuptimi i fjalës la ilaha illallah, siç ka treguar këtu autori rahimahullah. Prandaj kësaj fjale i thuhet kelimetut tauhid, pra fjala e tauhidit, fjala e veçimit ose kelimetul ikhlas, fjala e pastërtisë së adhurimit. E keni dëgjuar se shumë prej ignorantëve, ose mos themi prej ignorantëve, por prej awamit të muslimanëve, do të thënë prej popullit të thjesht, krenohen me këtë fe, dhe me të vërtet kjo fe meriton që të jemi krenar me të. Krenohen për një prej çështjeve me të cilat krenohemi është pastërtia në këtë fe. Mirë po, shumica e njerëzve e kuptojnë se pastërtia është marrja e abdesit edhe pastrimi i rrobave, edhe nuk e kuptojnë pastërtinë reale të islamit, që është pastërtia më e lartë e besimit, pastërtia më madhështore e adhurimit, që mos i drejtohet askujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Pastrimi i plot prej çdo njolle të shirkut. Se përndryshe, njollosja me shirk është pastërtia më e madhe. Prandaj ka thënë Allahu: "Innamal mushrikuna najas." Do të thonë, mushrikët janë të fllihur ose të ndyrë. Thotë ata janë të papastër, pa marrë parasysh sa lahen me sapun. Thotë brendësia e tyre është e papastër pasi i drejtojnë adhurim tjetër kujt përveç Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo fjalë, prandaj, kjo është fjala e pastërtisë. La ilaha illa Allah. Me këtë njeriu nëse e kupton dhe e zbaton si duhet, atëherë me të vërtetë e ka pastru brendësinë e tij, zemrën e tij, edhe ka pastru besimin dhe adhurimin vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Edhe quhet kelimetut tauhid, pra kjo është zbatimi i ploti tauhidit. Nuk është kelimetut tauhid mu mbledh
72 veta dhe më thonë 1000 herë la ilaha illallah, ajo është në realitet kelimatul bid'a. Ajo është bidat në atë mënyrë dhe nuk është shprehje e pastërtisë së kësaj feje madhështore, sepse siç është kjo fe e pastër në drejtimin e adhurimit vetëm për Allahun subhanahu wa taala, që përfshin fjala la ilaha illallah, gjithashtu është e pastër në pasimin dhe e pastër në mësimin e praktikës së fesë, që përfshin fjala Muhammedur Rasulullah, do të thonë që mos pasohet askush në fe përveç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj fjala la ilaha illallah nuk i bën dobi atij që e shqipton me gojë, nëse nuk e zbaton kuptimin e saj dhe nëse nuk e plotëson kërkesën e saj. Prandaj ai njeri që me gojë thot la ilaha illallah, pastaj pasi ta thot këtë fjalë vazhdon t'i lutet tjetër kujt përveç Allahut, do të thonë se ai e prish këtë fjalë, siç kemi thënë, sigur nëse një njeri merr avdes në mënyrën më të plotë, pastaj shkon e kryen nevojën, do të thonë se e ka prish avdesin edhe nuk ekziston avdesi tek ai. Gjithashtu edhe ai njeri që e thot fjalën la ilaha illallah dhe pas kësaj i lutet tjetër kujt ose kërkon ndihmë prej tjetër kujt, therr kurban për tjetër kan, ose i bën sejdë tjetër kujt, bën tavaf rreth ndonjë vendi tjetër përveç Ka'bes, edhe i bën tavaf tjetër kujt përveç Allahut, e tjera, do të thonë nëse i drejton çfarë do lloj ibadeti tjetër kujt përveç Allahut, atëherë e ka prish plotësisht, e ka prish dhe e ka shkatruar fjalën la ilaha illallah. Do të thonë kjo fjalë nuk është vetëm shqiptimi disa shkronjave pa kuptim. Do të thonë patjetër se ka kuptim dhe kjo fjalë e përmban kuptimin më madhështor, qëllimin më të rëndësishëm dhe më të vlefshëm, edhe synimin më fisnik, ai që është tauhidi i Allahut, do të thonë pastrimi i adhurimit vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Tekstet e Kuranit dhe Sunetit janë përplot me nxitje për kujdesin ndaj kësaj fjale. Edhe ne shohim se dhikri që është i ligjshëm sipas Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është përplot me tauhid. Edhe në shumë vende të dhikrit përmendet kjo fjalë, la ilaha illallah. Do të thonë në dhikrin e mëngjesit, në dhikrin e zgjimit prej gjumit, në dhikrin e avdesit, në dhikrin e namazit, në ezan, në ikamet, në pjesët e namazit, pas namazit, në dhikrin e mëngjesit, në dhikrin e ushqimit, në dhikrin e mbrëmjes, në dhikrin e gjumit, të gjitha edhe tjera, do të thonë që ekzistojnë, të gjitha e përmbajnë këtë fjalë edhe e sqarojnë, ato dhikret e sqarojnë në kuptime, në aspekte të ndryshme, që sa më shumë të forcohet kjo fjalë në zemrën e njeriut. Prandaj nëse njeriu i bën këto dhikre me meditim edhe e kupton, atëherë forcohet dhe thellohen rrënjët e tauhidit në zemrën e tij, atëherë shpëton prej çdo problemin çka ka në dunja, në çështjet e dunjas ose në çështjet e fesë. Çdo vezvese, çdo cytje, çdo shqetësim prej shejtanëve, të xhinëve ose të njerëzve largohet nëse njeriu e bën dhikrin ashtu si na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me kuptimin e atyne fjalëve dhe me meditimin kur i thua. Atëherë forcohet tauhidi në zemër dhe kur forcohet tauhidi largohet çdo papastërti, qoftë ajo prej shejtanëve ose prej çështjeve të tjera. Ta marrim vetëm një dhikr që sqaron këtë kuptim të fjalës la ilaha illallah. Ajo është një dhikr që thuhet më njëherë pas kryerjes së namazit. Do të thonë pas mbarimit të namazit farz, është e ligjshme sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thuhet la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah,
له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Do të thënë, ky është një dhikr që thuhet pas namazit dhe do ta shpjegojmë pjesë. Nëse e keni vërejtur, në këtë dhikr 3 herë thuhet la ilaha illallah. Do të thënë, gjatë bërjes vetëm të këtij dhikri 3 herë njeriu e thot fjalën la ilaha illallah. Dhe pas secilës herë shpjegohet edhe më shumë kuptimi i kësaj fjale. Do të thënë, thua la ilaha illallah, që thot e kemi mësu se la ilaha illallah ka 2 pjesë, mohim dhe pohim. Mohimi është në fjalën la ilaha, do të thënë mohimi i plot i adhurimit për çdo kujt përveç Allahut, dhe illallah është pohim i adhurimit vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Thot la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Do të thënë, i cili është një i vetëm dhe nuk ka ortak. Këtu ka pohim dhe mohim. Wahdahu, do të thënë që është një i vetëm, e përforcon pohimin te illallah. Edhe la sharika lah, nuk ka ortak, është mohim që e përforcon mohimin te la ilaha. Pastaj thot, pas kësaj përmenden disa argumente për këtë pastrim të tauhidit. Thot lahul mulk, do të thënë i tij është i gjithë pushteti, wa lahul hamd, që do të thënë lahul mulk e përfshin kuptimin e rububijes. Pra vetëm Allahu është Zoti, i gjithë pushteti i takon vetëm atij. Wa lahul hamdu, dhe atij i takon e gjithë lavdia, që e përfshin tauhidul asma wa sifat. Sepse lavdia i takon Allahut për emrat e tij të lartë, të bukur dhe cilësitë e tij të larta, dhe gjithashtu wa huwa ala kulli shay'in qadir, që është tauhidul asma wa sifat, do të thonë se ai është i gjithfuqishëm për çdo gjë. Këto janë cilësitë e Allahut, pra këto janë argumente që e përforcojnë edhe një herë atë që e ke thonë fillim la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Pastaj herën e dytë prap thot la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah. Do të thënë la ilaha illallah e kupton çka do të thot, wala na'budu illa iyyah. Çfarë do të thonë? Nuk e adhurojmë askënd përveç atë. Pra e themi në teori la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, dhe e pohojmë edhe në praktik nuk e adhurojmë askënd përveç atij. Do të thënë ky është komentim praktik i fjalës la ilaha illallah. Pra wala na'budu është mohim, nuk e adhurojmë askënd illa iyyahu, përveç atij që është pohim për adhurimin vetëm për Allahut. Pastaj me njëherë pas kësaj vinë edhe tjera argumente për këtë kuptim. Pse, do të thënë praktik, ne nuk e adhurojmë askënd përveç Allahut. Thot lahun ni'me, do të thënë çdo mirësi është vetëm prej Allahut. Wa lahul fadl, edhe e gjithë dhuntia, do të thënë edhe vlera vjen prej Allahut, që këtu përfshihet tauhidur rububiyye. Do të thënë pasi e pohojmë edhe një herë tauhidul uluhiyye, këtë argumenti i kësaj është tauhidur rububiyye, se çdo dhunti edhe çdo mirësi është vetëm prej Allahut subhanahu wa taala. Wa lahu thana'ul hasan, edhe atij takon lavdia më e bukur ose lëvdatat më të bukura, sepse ai ka emrat më të bukur dhe cilësitë më të larta. Do të thënë të 3 llojet e tauhidit. Pastaj herën e tretë edhe një herë themi la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut, mukhlisina lahu ddin. Kjo është gjithashtu përforcimi i këtij kuptimit, domethënë se ja përkushtojmë gjithë adhurimin pastër vetëm Allahut, domethënë është përsëritje e kuptimit ose përforcimi i kuptimit të la ilaha illallah, siç është në ajetin wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Pra nuk ishin të adhuruar për asgjë tjetër përveç se që ta adhurojnë Allahun me përkushtim të pastër të adhurimit ndaj tij. Edhe gjithashtu më në fund është edhe distancimi prej shirkut dhe njerëzve të shirkut.
themi walau kariha al-mushrikun, edhe pse këta e urrejnë mushrikët. Do të thonë ky është mjafton vetëm këtë dhikr nëse njeriu e thot mas namazit edhe i mendon kuptimet e tij, atëherë padyshim se kjo ja përforcon tauhidin, ja ripërtrin, do të thonë e ripërtrin besatimin me Allahun subhanahu wa taala për tauhid edhe për zbatim të tauhidit, dhe kështu e gjeni në shumicën e shumt absolute të dhikreve. E dini edhe një dhikër tjetër, po e përmendim kalimthi ose shkurtimisht, një dua që thuhet në dhikrin e mëngjesit, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka emërtuar dua Sayyidul Istighfar. Do të thonë është zotria e istighfarit, mënyra më e mirë e istighfarit. Po cila është mënyra më e mirë për kërkim të faljes prej Allahut subhanahu wa taala? Padyshim duke afruar një herë tauhidin. Pra tauhidi është shkaku më i madh për faljen e gabimeve, edhe gjunaheve. Si ka thënë Allahun hadith kutsi, o biri Ademit, nëse vjen me gjunahe sa është krejt toka, por vjen duke mos bë shirk, atëherë unë do të bi falje aq sa është toka. Do të thënë për të gjitha gjunahet. Edhe ti fali të gjitha, siç ka thënë tjetër hadith, wala ubali, do të thënë Allahu i fal, edhe nuk është ajo diçka e madhe ose e rëndë për Allahun. Gjithashtu Allahu ja ka fal mëkatin Yunusit a.s. me tauhid. Ka thënë la ilaha illa ant, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Do të thënë nuk ka të adhuruar të drejtë përveç teje, i lartësuar nga çdo emeti i tij, unë i kam bërë padrejtësi vetvetes, edhe kjo ka qenë shkak që ja ka fal Allahu gabimin. Në Sayyidul Istighfar na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të themi Allahumma anta rabbi, o Zot, o Allah, ti je Zoti im, tauhid rububiyya. La ilaha illa ant, nuk ka të adhuruar të drejtë përveç teje, tauhidul uluhiyya. Khalaqtani, ti më ke krijuar, tauhid rububiyya. Wa ana abduk, edhe unë jam robi jot, tauhid uluhiyya. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, do të thënë pranoj se çdo e mirë është prej teje, ndaj meje, dhe pranoj se unë kam bë përpara kësaj thot wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at. Edhe unë jam në besën që ta kam dhënë dhe premtimin që ta kam dhënë sa të kem mundësi. Pra kjo është beslidhja e tauhidit me Allahun. Edhe kjo është besa edhe premtimi të cilin ja kemi dhënë Allahut, se nuk do ta adhurojmë askën tjetër përveç atij. Pastaj thot pranoj se çdo e mirë dhe çdo dhunti ndaj meje është prej teje, edhe pranoj se unë kam bërë gjuna, faghfirli, mi fal gjunahet, fe innehu la yaghfiru dhunuba illa ant, se nuk i fal mëkatet askush përveç teje. Do të thënë njeriu kur i bën këto dhikre, e ripërtrin beslidhjen e tij me Allahun, e ripërtrin premtimin që ja ka dhënë Allahut, e ripërtrin kuptimin, e riforcon imanin, edhe e kupton edhe thellon më shumë tauhidin. Prandaj vërja një veshin edhe vërja një mendjen dhikreve kur i bani, edhe kujtoni se çfarë kuptimi ka në to. Megjithatë, ka njerëz, siç tham, që mundohen, thonë mira herë, la ilaha illallah, 72.000 herë, ose 100.000 herë, ose do të thënë numra që i kanë shpikur pa pasur argument për ato, e thonë la ilaha illallah, kur ta mbarojnë këtë fjalë, vazhdojnë t'i luten tjetër kujt përveç Allahut. Kurse lutja është një prej ibadeteve kryesore, ose lutja është i gjithë ibadeti, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u huwa al-ibada. Do të thënë lutja është adhurimi. Edhe gjithashtu ka thënë pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ta sqaruar këtë fjalë, e ka lexuar fjalën e Allahut, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, pra Zoti juaj ka thënë mu lutni mua dhe unë do t'ju përgjigjem. Pra kjo është urdhër për lutje. Pastaj thot Allahu innal ladhina yastakbiruna an ibadati, do të thënë ata të cilët
tregohen me ndjemdhenj ndaj ibadetit ndaj meje, se yadkhuluna jahannama dakhirin, do të thonë do të hynë në xhehenem të poshtruar. Është me të vërtetë për të çuditur si ka mundësi që njeriu thot la ilaha illallah, pastaj i lutet tjetër kujt përveç Allahut. Njeriu që thot në namaz iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, do të thonë vetëm ty të adhurojmë, vetëm ty të lutemi, pastaj në ruku dhe sejdë i lutet tjetër kujt përveç Allahut, ose pasi të japë selam, vazhdon, do të thonë me adhurim ndaj tjetër kujt përveç Allahut, i lutet, pra si që thamë lutja është adhurimi kryesor, edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke këshillu Abdullah ibn Abbasin radhiyallahu anhuma, i ka thënë idha sa'alta fas'alillah, do të thonë nëse kërkon diçka kërko prej Allahut, wa idha sta'anta fasta'in billah, nëse kërkon ndihmë kërko prej Allahut. Deri në fund të hadithit, pra ne jemi të urdhëruar që mos e adhurojmë askën tjetër përveç Allahut dhe mos i lutemi askujt përveç Allahut. Prandaj secili nëse bëhet, siç tham, nëse njeriu i drejton një adhurim tjetër kujt përveç Allahut të lartësuar, atëherë tauhidi i tij është i prishur, imani i tij është i pavlefshëm, veprat e tij janë të asgjësuara. Nuk ka rëndësi sa namaz ka bë, sa ka dhënë lëmosh, sa i ka ndihmuar njerëzve, sa ka qenë i sjellshëm, do të thonë nëse i ka bën shirk Allahut, çdo vepër i asgjësohet, siç ka thënë Allahu, duke e përkujtuar pejgamberin e tij, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, zotrin e njerëzve të tauhidit. I ka thënë, thot Allahu, wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, do të thonë të është shpallur ty dhe pejgamberëve që ishin para teje. Çka është ajo që është shpallur? La in asrakta la yahbatanna amaluk. Do të thonë nëse ti bën shirk, do të asgjësohen veprat e tua. Pra kjo është paralajmërim prej Zotit të botës edhe për pejgamberin e tij. Pra nëse bën shirk, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shumë larg edhe i pastër prej shirkut, por kjo është mësim edhe për gjithë njerëzimin, se pa marrë parasysh kush është edhe çfarë vepre ka bën, madhështore, të madhe ose të vogël, nëse bën shirk, asgjësohet çdo gjë edhe prishet çdo gjë. Pra thotë lein asrakta la yahbatanna amaluk, nëse bën shirk do të zhvlerësohet vepra jote, wala takunanna min al-khasirin, edhe do të jesh i humbur. Do të thonë do në humbje të plot. Belillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin, por vetëm Allahun adhuroje dhe bëhu falënderues ndaj tij. Edhe kur thuhet la yahbatanna amaluk në gjuhën arabe, siç shpjegojnë dietarët e gjuhës dhe dietarët e tefsirit, dietarët e fesë, pra kur është një rregull e gjuhës, nëse një çështje i përshkruhet lidhje gjenitive quhet në aspektin e gjuhës, do të thonë se përfshin çdo gjë prej atij emërtimi. Pra kur thuhet do të asgjësohet vepra jote, do të thonë secila vepër. Nuk ka thënë do të asgjësohet kjo vepër, ose do të thonë as ka pas nevojë të shprehet në shumës, do të asgjësohen veprat e tua, po do të asgjësohet vepra jote që përfshin secilën vepër. Është edhe më e fuqishme në shprehje se sa të thuhet do të asgjësohen veprat e tua. Do të thonë pa marrë parasysh çfarë vepre njeriu bën, sepse njerëzit që nuk e njohin tauhidin kanë dyshime se filani ka qenë shumë i mirë, ose ka bërë kështu, ose filanja ka ndihmuar njerëzit e kështu me radhë. Pra shirku është anulues i çdo vepre dhe anulues i imanit nëse ka pas ndonjëherë. Prandaj ajo që jemi të urdhëruar është që çdo vepër t'ia drejtojmë vetëm Allahut subhanahu wa taala, siç ka thënë Allahu, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pra thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e krijesave, la sharika lahu, ai nuk ka ortak,
وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين me këtë jam I urdhruar dhe unë jam I nënshtrohuar I parë ose muslimani I parë. Pastaj ka thënë autori rahimahullah wa amma tauhidul asma'i was sifat. Kurse sa I përket tauhidul asma' was sifat, edhe I jep sqarimin më vonë që do ta shpjegojmë në mësimin e nesërm me lejen dhe me ndihmën e Allahut. Allahun e lusim që të na jape kuptim të drejtë të fesë, të na përforcoje me tauhid, të na mbushe zemrat tona me iman dhe ta zbukuroje atë në zemrat tona, ta bëjë atë të dashur për ne dhe ta bëjë për ne të urryer kufrin, shirkun, mëkatin edhe çdo kundërshtim. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا.